Hajde. Në terminal kemi prek tema që lidhen me teknologjin, me inovacionin, inteligjencën artificiale, machine learning, software, kodim, fintech, cyber security, marketing digital. Krejt këtu në terminal. Tung, dëgjus doshën të Urban FM-it, jemi këtu 103.5 edhe 105.5 me epizodi numër 13 podcastit tonë Terminal. Për një me doko si numër baksëz, po me mësafirin që e kena sëd, nuk po doko si i tijil. Bashkë me neve, kemi kënaqësinë me e pas në studio edhe në Urban, Ermal Sadiku. Ermal, mirë se erdhën podcast. Mirë se gjeta. Ermalin e hekëm pak pe presingut Leos, masë e më përshim Leo pe kërkojnë falje, po që të gusht në e shruzum rasin me shruzu sa është Leo përshim për me pas një bisedim jo politik me Ermalin. Për ndrysh Ermalin, përveç që e kom shoket, du dy herë ma shumë pëse është me Milanën. Dhe të jemi e rësoner, edhe përdashta me fillu podcastin me një qështje me cilin Ermali lufton shumë. Ermal, një komtare, a një komtare një përfaqësuese? Pa, shumë e ronë, një komtare gjithë. Po më nëj e di që është pak e ronë me sharun me një podcast që kënë arë me full, shumë pak ma qëllë. Po, mu më ka meta, shumë e kom hinë gjithë varë rrugë, punën e komtarës. Po në gjysh komtaren kur se kom lidhë vështë me futbolë. Gjithmonë e kom lidhë për një diçka shumë a shumë, se teknikisht kom menu që është ma mirë me qenë shqiptarë të bashku me një ven. Jo për një arsye thjesht, po për një arsye shumë atë komplikume që për menej që ajo farë kombi shqiptarë është për njëve një falë jo mbrele që na mbëron për ndikimeve që mujna me i pas brendshme ose t'jashtme, për shembull ndarjet fetare, ose klasore, ose klanore, ose regionale, ose diçka. E qaj farë, shqiptaria, une nuk e kom kuptu si një diçka ashtu spëdi folklorike ose diçka, po e kom kuptu vetëm si një mburoj, si një mbrel, se për para qaj na ka mbrojt shumë edhe menej që na kishë mbrojt në tarme, na kishë kriju një farë loj mbrojt për naj si shqiptar jena. Pos kësoj është edhe aj aspekti ekonomik edhe social edhe edukativ edhe në sport edhe në kultur që menej që një popull që ishtë 5-6 milion me një ven të rrethum me popuj të tjerë, të cilët për fat keq nuk është shumë që na dojnë, nuk është, une që kom nëjë faru rejtje ndaj popujve tjerë as pak, as nuk menej që na jena matë mirë sa ta, une veç menej që jena të rrethum me një region me popuj që nuk i kena punë bashmirë edhe nuk jena të kulturum as njoni që atë shumë, të ngritun, kështu që është mirë me pas që të farë mbrillin. Me pas jenë të rrethum na me danezë dhe suedezë dhe holandezë dhe sodëm, jo më hatat kalumë, mënoj që s'kish pas nevojë, se për që ta e e uja, që është gjaja ma e mirë mbot për menimin tem në aspektet politike dhe sociale, po për që se na nuk jena ne u, që kërë një komptare është për mu shumë rëndësishme për fatin e shqiptarëve në rajon. Munde me qenë gabim, unë nuk kom thonë kur që këto sanët, unë i dhja dhe qashtu që shpo thomë njën, vërteta, po për mu shpend futbolli është pak ma shumë se sport. E vërtet. Jo që këqyri shumë, po futbolli që shi ndronë edhe qasjen e njerëzve ndaj politikës e qasjen e njerëzve ndaj jetës. Është, i jep një farë spinit ceneve cëllët, për shembull për fat keq basketbolli që në nështë ashtë shumë lujë ma mirë edhe ti besoj, nuk e jep. Futbolli e ka qatë cenë, e për gjitha që mund këmë thonë ashtë ashtë shkon mina me pas një komptare se s'kishim hup. Kishim hup sa shumë, po kjo është temë shumë ajron. E vërtet, ja, futbolli është sport i fuqishëm, tash na këtë dim që Dore Jugoslavis ka fillu në deshët futbolit. E vërtet. Kështë që, unë e kom dëgju që jashtë UEFA dhe shtetet, kur dojnë me që për para në e kuz, takonë edhe me ultrasat për në protest mosh, në domodin që kanë fuqi edhe si tifoz. Masë jemi të futbolit, prognozë, parashikim për polakt në shtatorë? Apo shkojmë në Europian edhe njëre? Unë kom thonë. Sot era po shnar sa kemi mund të thupa viza normal. Kom thonë që po besoj, edhe kisha pas qef me u plotsua i ëndër, unë kisha pas qef edhe Kosova me shkon evropian. Të kenë aparasysh, unë besoj që mirë me pas një kombëtare pas një herë nuk kam qenë kundër përfaqësuesit Kosovës futboll as pak, nuk kem çmend. Po teknikisht mendoj që ta shancat pak më të mira i ka Shqipëria, për shkak grupit të shkak zorë thonë, po mund gjonat me ndru. Unë besoj që kena me shku në evropian. Nuk kam e qenë heqe letë edhe që kjo loja vendimtare që kena me lujtë me Polonin, ku nëse jena ketë mirë kume qenë prezent, e për tjera tani... Let's do this, për ndryshe, unë e lojën e fundi që kom pashë njësë, unë pak kom përcel edhe si komtare, po ekip ma dëvendosu në matë fort, nuk e di që ka pas në herë. I mirë është ekipi, nuk, si me thonë qëre, Shqiptia nuk e ka atë kreativitetin e Kosovës, nuk e ka dinamizmin e Kosovës, unë, edhe të veneve tjera në rajon, për e ka një varë stabiliteti. Gula jap. Nuk frigohen. Deshje fitan.
Po i zhagit që ashtu do ndeshje, na i gull për shtyllë, na i sen, na i valfaulli, diçka, po na nuk mujna me prit që kena me obo në Brazil. Komtarja është misë kurs këna thonë që na Brazili Balkanit. Për ndohë që t'ja dhamë për nafështë në Kosovës. Pa i përget, tu i ka njerët tu... Se i nasë drani, i rrit për shmerit e lojtarëve dhe mëse ja ta dhe impresion jenë. E për tjeta, i vynë shumë ko shqiptarve, po thëmë shqiptarve në Kosovë, shqiptarve në Shqipni, i vynë ko për me pas një farë plan i zhvillimor të sportit. Njerë për njerë për fatë kesë nuk e kena. E nuk është që zbohet, e kena rastin e Majlindës, që është që nga ka tregu keve, nga i ka thyë ato krejt barierat e të mendume që sun është mu bo kampion olimpik edhe botnore në vitet me qenë kështu e në vita. Ashtu e bohet, it's doable, për që dush me pas një kaos të mirë, një trener të mirë, një vullnet të mirë. Perfekt. Ka që për futbolin, po këtejmë pak në disa prej temave që në rokin në komunitet. Për ndryshë Ermali është udhëhecën një prej kompanive më të fuqishme të ICT-së në Prishtinë dhe në rajon. Në pashtu së fundë më është emërua dhe drejtori bordit Stikut që është shoqata kompanive të ICT-së. Ermali, për du me fillu në shakit pjesën në diskutimet për ICT-së para pak dite ishim bashkë në Menz, kur u prezentu barometri. Nështë edhe në emën të Stikut edhe sekretari bordit përse udhëhecën një prej kompanive Link Plus në këtë rast. Gjetjet kanë interesante, për ndryshën dhe që mëra në sy, dhe që nështë ta këshimujt me shtjelu pak ma shumë që ku qëndrujmë se ekosistem, ke që prej viti 2019 ka rritje 109% kompanive që ofrojnë shërbimet ICT-së prej Kosovës. Nëse këshimujt, për neve dhe për dëgjus edhe shikus të podcastit, vish një përmledhe të shkurt se ku qëndrën sistemi ICT-së. Na për një me përthojmë ICT, Startup Nation, s'pë dhja për rritim ka njera jo, ka dhe shtetën rajon që nështë dhe ma mirë se na, po me na dhonë një përshkrim. Aden, pytja shumë e mirë. Mas pari me saru barometrin, po. Se kum pas plët pytje për qatë. Barometri është vetëm një anket e cila dërgohet krejt kompanive antarëve të Stikut, disa pytje caktume janë aty, për fatë keq pak kompani po përzigjen, sepse është pak dembeli, pak nuk është e me zërë, edhe prej aty në përzigjeve që i marim për kompanive, pas të e kryojmë një disa të dhona, që thonë, i vizualizojmë disa të dhona, i paracisim që ato dhona, Stiko e bën këtë punë që një bukur gjatë, me ndimin e donaturve ndryshëm, edhe mundohëm për mes aty në dhonave me tregu diçka. Në këtë rras që a këna tregu si vjetë, ose që a këna tregu që ato dhona, që ICT janë Kosovë është dhe kërritë, që janë duke hapë kompani të reja, që janë duke zhvillu programus të ri, që rrogat janë të rrit, që gjithka është të rrit, po kur rritet një diçka, gjithmonë duesh me marë parasysh edhe me gjana tjera, për shemë sa është të rrit rajoni, ose sa është të rrit dikush tjetër. Njëjtë e ki edhe me kompani, të nështë tanë kompani e ki një rritje edhe ty duke të ke rrit 10%, po ajo në mundet më kone edhe shumë keqë ka njëre, sepse nështë ta kompanit e tjere janë rritë 30%, ose nështë ta tje rritë 10%, po potenciali për mërit ka qenë 60%, e tje rritë veç 10%. Po nëse e shofim që të rritjen të lokalizume në barometrë duket mirë, por nëse e marim e shikume që ka ndodhë në rajon, se nuk përdu me krasu me shtetet e tjera, unë nuk jam fërt fërt i knaqe me që auto ndodhë në Kosovë. Po në IT-në e Kosovës, në 10 vitet e fundit e zhvillan një stik edhe kryesisht një ICK, edhe kurgjë tjetër. Në 10 vitet e fundit, qëto dy institucione e bojnë nështë 90% të gjithë shkafi që ka bojnë në IT në Kosovë. Që mu më vjenë mirë për ICK-n edhe për Stikon, po mu së më vjenë mirë se ku është pjesa tjetër. Është jë nalë investimet te për shumë në IT, si në mësë në vitet e fundit. Edhe na ka njerë thojna kur folin qeveria për IT edhe kur folin për adin na pëdojnë amë dhe, na i thëmë, unë e thëmë, just follow the money. Ku është të shku pare të qëri, nuk janë të shku në IT. Sa projekte i këna pas vitet fundit investime në IT, kur zë eqë. Edhe që kemu për më dhemë se teknikisht, që ka të që investohet, që farë të projekte i vogë që kishte me ndodhë, që kishte me bo diçka shtetin këtë rast, ato indirekt kishin ndiku edhe neve si kompani që smerem hiq me këtë punën e tenderave të shtetit me përfitu. Ish trajnu dikush, ishin bo të developera të ri, ishin bo të produkte të reja, ishin bo të shërbime të reja dhe tregu kish pas rritje. Në gjithka që ashtu ndodhë është
I cëkeja të bo evente, stiku të bo organizimet, kompanive të veta, edhe normal kompanit private se cila veç e veç të e bo, pa ata e bojnë përshka këse kanë interes. Po, qëto do është ta me thonë që rritja dhe pse ICT-a është zhvillume në Kosovë, nështë ta veç me të plëcu, është kryesisht si rezultat e angazhimi vetë kompanive të individve, të e qëve si cëkeja dhe stiku të kompanive tjera, po nuk është që ka po nga për ndryshe, për me të plëcu, sa i përket investimeve, e mon men para disa vjetë, kërkes e jona, e juja, këtë komunitetit, ka qenë krijimi i Ministrisë së Inovacionit dhe Ndërmarrësisë. E cila me gjithë vërejtjet, të pak të një ka pos një 20-30 milion euro plus shtesë në sektor, edhe mojnë me që kemi pos bursa për qika, për djem, jënë sponsorizu eventet, kemi pas shku bashkë në Demexo, do të thonë kështeti pa kemi pas sukses. Marje, ka pas sukses edhe ka pas B2B që në ardhë, do të thonë, është që e që unalë, edhe o të shkep e njëta ministri, për ndryshë ka qenë si argument shumë i mirë, kur shkëshim jashtë, kur i thëshim që Kosova ka Ministri të Inovacionit, e ki pas një reputacion, edhe me sy tjetër qëshën që, një farforme të regëshën që është një shtetë që pëmënëm për një me zhvillu sektorin. Dhe një që ka ndodhë, për shembull ka ndodhë, qatë shumë keq kuptime dhe keq interpretime, të informatave në për media edhe në për social media sidomos, sa që kanë ndikuar shumë negativisht në administri. Ka qenë shembull një farë, sa më kujtohet një farë hapje për thirrje për grante dhe ka pas fituar u çuaj që aty kanë marrë parë sallonet e ondulimit. Po sa, edhe pse nuk ka marrë grant, edhe pse nuk jo marrë me atë punë, aty teknikisht një person ka dashur me bënë një aplikacion për rezervime të termineve në sallonet e ondulimit. Që është diçka e lezetshme. Nuk ka kurrë gjë të keqe me bënë një aplikacion ku ti mundesh me i me rezervu terminin ton atje në back office i Dell Amri, jo, ta e bën approve, ty të vjen një notification, çapo diun e çka kanë dashur me bëu. Edhe për atë grant, për atë aplikacion janë dhënë atë kohë shku diun 7-8000 euro sa kon granti. Kjo pa, ka pasjen pasaj skandal në përkjeta sociale. Kanë shkru njerëzit për i dhojnë salone dhe të ndolimit inovacion, edhe devjoj, kërkush nuk e sharoj ke esenë në qka ka ndodhë. Unë nuk po thëmë që gjithë qka ka shku në regullë, po që i po thuti kur hin 20 milion euro në startupe, ato dikush mëson diçka, bën diçka, a ka keq përdorime, nuk ka pjesa jamja, na nuk jena prokuroria as gjykatë me u marrë me këtë pjesën e keq përdorimeve, nëse ka keq përdorime duhet mu gjithë kush po i ban ato kësëpërime dhe mu dënu, po ndalja e këtyne investime, mshela e Ministrisë të Inovacionit ka ndiku të për negativisht në gjithë shka. Sepse ti e ke pas një derë, si kompani ku ke mujtë me shku manku. Rastin e dëmek, së shpërëm për e rëtë parë, kër e kina pas njësë atëre bashkë me tyje, me valjone, me këta, ka qenë pikrish kjo atjesht. Qka mujna me bu për juve? Na i kena thonë pagun e standin në dëmek, so. Ende vazhdojnë kjo punë, ende si vjetë, Kjesa e ka bu hapje në bile parani mujve për me shku në Dmexë, që është një pi konferencat të maja në Evropë për Digital Marketing Expo. Edhe ka pas qenë e sukseshme, shikus ose kështë që ndëgjust në këtë rast, sa për informat, shteti i Kosovës i pa të investu aty 10.000 euro, po i ka marrë mrapa me projekte minimumi 50.000 euro, që ju konë 1.5 investime në me një konferencë. Edhe zakonisht janë qashtu, kur bënë që si konferenca, po normal nuk i trek i ratë kërkushë, nuk i njekë që me i këshyra ashtu return of investment sa po bëhet. Më këthujnë që atë sen, në Kosovë, you just follow the money, shteti ku për i qëmparit, edhe në këtë rast, në vitet e fund, nuk po thëmë vetëm 2 vitet e fund, po thëmë edhe pak ma heret, është të mungu investimin IT shumë, anonën tjetër shumë flasim për digitalizim, flasim për inovacion, flasim për, janë duke u bot disa trajnime, janë disa projekte që personalisht nuk jam qaq i kënaqur, po ajo është temë shumë e madhe se çfarë ndodhen ato edhe na shtajnë pak subjektiv aty në pjesën e trajnimeve, po it's just not enough. Ku po them nuk është mjaft, është se për shkak çfarë ndodh në botë. Po punën e IT-s na në botë shpejt nuk jena tu e shpik, më fal. Po. Na e shohim në 10 kompanitë më të mëdha në botë, një 7-8 janë të IT-s. Nuk është që po kena qef na me investu Kosova në IT se po na konvenon. Na po dhena që kjo është të ndodhë në botë, mërë në këqërne që 15 vjetë, e ki Microsoftin, Amazonin, Google, që po dhjone. You just follow them. Ermal, ti ki prit kryeministra në fushat, ki prit ministra, ki prit kryetar partis në zyre, në Link Plus, ju ka vizitu, s'ke vizitu as njerë, mi hop dirën. Nëse po flasim që nuk është të shku mirë, cilat këshin me konë 3-4 qështje që ti këshë mujtë me rekomandu, me sugjeru, që shteti me i pas parasysh për zhvillimin e sektorit ICT. Çka duhet me bëu? Ma e thjesht ta përgjigjë është me investu parë në IT. Është shumë e thjesht. Saktësisht me ndonë se anë, përshem me digitalizu shërbimet e qytetarëve, sepse kur i digitalizën shërbimet, Kosovë e jena mrapa në digitalizim, e Kosova që është një platformë shumë e mirë, kushdo që është marrë me ta, unë nuk jo marrë, kur për fatë cash me i Kosovë,
ajo mungojnë shumë shërbime aty e para. E dyta është më digitalizu komplet administrata publike. Nuk është të digitalizu me administrata publike për mrena. Janë me mira punëtorë, sëllë nuk janë të digitalizu mrena. Pse se i krymë punë pak ma shpejt? Të edin sa dush me prit në për procese, sa procese janë burokratiket, pa nevojshme, bima certifikatin, shkof të këpjele të njëftimin, bëna ato, këto e në gjana të kota. Këto edhe maltretojnë stafin civil që punën, po edhe maltretojnë në qytetarin. Kur po thëmë mu digitalizu këto e mirë se, kur investëm pare në këtën, jove që fiton direkt në kohë të qytetarëve të stafit, administrat, po ti fiton sepse krijon njerëz tri, inxhinierat tri që mësohen me punu programim. Në mund ti inimon edhe kompanive si one, indirekt, jo direkt, sepse one pasaj e kom shumë atlet me rrit kompanin edhe me gjithë njerëz të janë të gatshëm për me punu projekte ndërkombëtare. Po për edhe kompanitë e ECT-s mund të ofrojë shërbime për shtetin për të rast mund të ishte. Patjetër. Plus edhe këto kompanitë e Kosovës që merren me çit tenderologjinë që s'ka kurrë të keqe, edhe këto profesionalizohen më shumë që me mujt me ofrojë shërbime tani për kompanitë jashtë që kanë çmime më të mira. Po nëse ti nal edhe nuk ka investime në digitalizim, mas shërbime të qytetarëve, as shërbime të branchme, as në gjana tjera, e ka shumë çka me u bë. Plus nuk kena nevojë na me zbulu diçka shumë të madhe këtu, na i kena modelet e thjeshta të njoftën atë botës përëndimore, të Estonisë edhe. Tash këtë Evropës e më nuk është asë Estonia interesantë së shmetë, këtë i kanë bua ato. Tash është Shqipëria i ka bo përmi 100 shërbime që më nëshme i kry online. Të më thonë, nuk kena nevoj me menu për gjana me AI edhe me blockchain edhe machine learning, kur ti më nëshme bo sene shumë tjerë, tash është me fotokopiu një letër njëftim, ose mos me përdo një certifikat, mos është bo bajat. Këtë është e thjesht veç kur dënë me kanalizu një investim. Por kur këtë investimet janë të kanalizume në sene sociale, agrikultur, me që të respektin dhe agrikulturës, ose në skema, mi dhonë ka 100 euro për sotartë, të normal që s'mon është me bukë si sene. Përveç digitalizimit, shtylla e dytë, komunat edukimi, në shumë investimit? Edukimi, 100%, po këto shkojnë bashkë, në përsa ta po thëmë, nëse ti bën digitalizim, nështë ta nuk i nevoj heq me bo edukim, se tani kompani të cilat mere me digitalizim, e bojnë vetë edukimin e njerëzve, stafit. Ata, moment që një kompani ka me marë e Kosovë, cilat do qoftë aja, e në këtë rast, definisht ka me qenë kompania jame, se sështë që mere me këtë punë, edhe merë një tender, po thëmë 10 euro, ajo një 3-4 euro kam i qunë edukim. Gjithmonë shkon çashtu, skiqore, pa eduku pak stafin, pa marë interna, pa se kam i kry dikush ato punë. Qështu ka ndodhë, na shumë shpesh në industri fillojnë a i kritikojnë ato kompanit e vjetra adin për jo, po këta e kanë bu këtë ndër, ta kanë bu, po sot plot për njerëzve që egzistojnë në treg, një për ty një më dhone, une jëmë rrit në qëto kompanit këtu. Në vitin 2005-2006, kur këmë punu në kompanit, po i thëmë ashtu të vjetra, se nuk është ashe vjetra adin industri IT-së Kosovë, në qatu kompanit këmë punu, qatu jëmë su me punu. Shumisa për njeve kemi dalë për qatu në kompanive, për qata personalisht të respektoj edhe menoj që indirekt pasaj edhe sot nëse niset një diçka e till, edukimi ndodh vetë veti, o ti s'ki nevoj tani me bot trajnime, kur ti veç kur kompanit vetë kanë me bot trajnime të branshme. Pa tjetër. Definitivisht se na edhe me Hanën dhe me Darsenin e përmendëm edhe rastin kur je dinin se cilin prej fushatave zgjedhore, se një poshë përmendët është kodimi në shkolla. Hanën më tregojt që këta punojnë me fëmi që savjet në shkollën digitale, që nuk ka bërqa që letë, së është problem shumë me shti kodimin ose të pak të ndush me pilotu në përto shkolla për me mujtë me mri se ka tash, edhe ju e keni Coders Lab është shkolla digitale Akademia Gjikodës që një farforme mbyllën të sa zbrastina që ka levoj të regu për nuk e di sa e me të gatshëm edhe o shkolla është tash me problemi maj madhe i kodimit në shkolla është mësim dhonë si që të sembile na kure pa të mbo strategjinë e zhvillimit IT-së para shumë viteve me stik, problemi më i madh ka qenë mësimdhënësit. Nuk kemi mësimdhënës të gatshëm të cilët mujnë me ligjëru lëndën e kodimit në përshkolla fillore edhe të mesme. Vono na letë me bo si strategji edhe me thonë, okej, tash e tutje është pi klasës 4 të kodimi, po kush ka me mësu atë kodim? Kosova ka problem, për fatë kesë, sa do që t'inglën shumë e ranë që këmë thonë, me mësin dhëmë cilë t'ligjerojnë matematikë, cilë t'ligjerojnë fizikë, cilë t'ligjerojnë gjurëshipe. Sepse për fatë kesë t'yne kanë kalu në për një sistem arsimur jo të mirë. Për shkaqe politike, historike të tjera. E tash mja njësë mi thonë mësin dhëmësve tash këni me fillu me ligjeru kodim të nëzansat, a i vetë mësin dhëmësi nuk din kodim. Thonë ty t'vy një ko me i trajnu mësin dhëmësit e arshëm, ajo merë ko, pastaj që ata më zëmësans me i trajnu në zonësit e arshëm, pastaj ata në zonës me urritë dhe me fillu, sepse në fillim të këfmita e nuk është bashkë kodema, jo është ma shumë algoritme, algoritme mënyret mënduar, këtë thojnë qashtu.
Edhe pastaj me kalu një kohë, e deri sa kalon që kjo kohë, problemi i IT-s në general, në botës që është qaqe shpejt, so që del një chat GPT edhe ta pështjel krejt a shak e bo. Edhe tash nështë ta deri në momentin kur vjen koha që qajo, qaj sistem që e ke bo, qaj strategji ti, pregaditja mësim dhanzve, mësimi i fëmijëve, fëmijët më rritë, mja fillu pastaj me mësu coding, me mësu programim, ty vështë të ka ndru komplet koncepti qka është programim. Edhe që kjo është pak tut, edhe përsa ta unë menoj që qëto metodat afatgjate në IT kanë herë nuk jënë bashkë mira, kanë herë mirë mi bodo metoda pak ma ad hoc, edhe është mirë mja ulon kompanive private, që me i shty njerë se ata e din vetë që shmi i trajnu njerës të vetë, e ti veç i jep me, ta, me t'i kry shërbime të tuja shtetnore. Shpo, që shtu e kanë bo këtë shtetet. Nuk kanë shku këtë shtetet e Evropës, për shembull, prapë ma rastin banal të Estonisë, se është rastin ma i thjeshtë, se është shteti shumë i prafërt me neve në aspektin e popullsisë së masisë, dhe më ata nuk kanë bo kësi shkolla. Kanë qitë tendera, kompanit private kanë i kanë bo që ato tendera, e kanë digitalizu venin, kompanit private pastaj janë bo të ngrituna profesionalisht, so që sot që ato kompanije digitalizojnë Afrikën, Azin, Amerikën e Jugut, sepse janë mësu që shme e bo një proces shumë mirë. Në Kosovë kena problem të madhë këtë punë. Kena qatë të mirë që shme nojna për me kry qasë i shërbime, se s'kena pas asku me uprovu, krejt po duhet me uprovu me kompani jashtë, që po është fështirë. Për ndryshe, ka lëvizje të mira në këtë barometër dulë që përshamë dhe numri i profesionistëve u rritë, kompanit janë rritë. Unë e maj me, kërku fillu e rmalë para 10 vjetë, 10 vjetë e gjysë me punu një CK, ti ki pas më ngisht a i ki nxej kompanit ku ki mujtë me qurë në i mësafer. Sot me tarë dikush, veçën pejton i ki minimum 20 kompani që ta qelin derën edhe ki qka kalëzën për sektorit ICT-s. Tu fillu për Link Plusit, Celonis, e shkollës digitale, Star Labs, është rritje e madhe edhe çka po shoh kohëve të fundit normal është që do njerëz që kanë shku prej Kosovës në Gjermani kryesisht ja kanë nisur kthy. Ja kanë nisur kthy, jo, ka shumë pozitivitet në këtë mohabet. Ndoshta gjithçka është pozitive, rrugat mesatare më të mëdha në Kosovë ka sektori IT-s, puna është fleksibile, njerëz janë na, kur po them na tash mos të marr këtë merit, po punoj sektori IT-s ja u kena mundsu njerëzve ose trive këtu që me punu për projekte ndërkombëtare duke jetu në Kosovë. Për shembull, ti nëse je mjek në Kosovë edhe mundesh me qenë doktor fantastik edhe punëtore, prapë ki me punu që ke u kë. Edhe kur s'ki me pas mundësin ose ka me qenë shumë e fështirë që me përjetu një diçka që është që të ndodhë në botën moderne të mjekësisë. Ose nëse je ekonomist, për si ki me bëjë qatë punë. Sa da që me pas gabi me teknikën që apo thëmë, po teknikisht nëse je programer ti sot mundesh me punu për Apple, për Facebook, për Google, për projekte gigante botnore. Pri pejtonit. E na, që kjo është, nuk është që na e kena bo këtë e ka bo këtë punë edhe teknologjia si koncept, po kjo ka qenë një grohe normal. Edhe i kena grohe, edhe e dyta, kur po del për shembull kanë era nëse don era me Ukrainë kështu me Kosovë që njerëz nuk e din, dush me dal anë na masra me Sadikut këën tash edhe kompanitë të tjera ose Taikon Tower ose te Pejtoni, edhe me e po rinia që punon në për kompanitë e përmenem Numarex, e përmenem Radixin, ose po, Code Labs, kretane, po. Ose Toybin, ose tash po shpresoj rritjen e Crossplay-ut, edhe shen rinia... Me Doni, që aty kusho tjetër, anin a janë web-healthy. Këtas, janë këta të Hollandës. Primi. Të më dhënë, janë të kompani fantastike, po. Që kur ishen njerëzit, normal ato perfektës janë, se cili ikon ashtë anaj punëtor aty më pas naj paknacit vogël aty këtu, po kur del në pauzë me i po njëzë janë një të veshën, të keshën, të gëzumë pak a shonë. Nuk janë ajo rinia, si me thonë, pasive, demoralizume që e kemi pas para 15 vjetëve që i s'kam pas shpresë. Tash po kanë shpresë. Merë këshur aeroportin, jo është pikrish që ajo rini, ku përshamon në aeroport i ki që i bojnë shëtitje, 2-3 herë në vjetë, 5-6 herë jashtë Kosovës, që vinë me ato farë teknologjitë të reja, që di që bëti jo nësane, edhe që ajo mu shumë më krenën, dhe që ajo mje vullnet me ështy, edhe me idhon zërë. Mu që apo më dhemë, që nështë ta kina mujtë shumë a shumë, mu që apo më dhemë është gjelozia, nështë ta që po isho që në Maqedoni, në Shqipëri, në Serbi, po është pak ma shpejtë se na po ndotin të sane. Edhe që ajo është ajo i nati që pse s'po ina. Para 15 vjetëve shpend, kompanitë e Kosovës kanë qelë zyre në Tiranë dhe kanë dhonë shërbime të IT-së. Kaktusi, Praneti, kompani tjera. Sot, kompanitë e Shqipërisë vinë Kosovë dhe qelin zyre këtu dhe kanë fillu këtu me dhonë shërbimes edhe me i fitu punë këtu, Infosoftit. Nuk po thëmë këta për mirë ose keqë, po thëmë së është fakt.
nuk unë veç po i xhelozoj, nuk po them që s'duhet me bëu këtë punë. Unë kisha pas qef që na si kompani me shku atje dhe me dhon shërbime atje mi tregu, po për fat keq tash na kanë mrri kompanitë Shqipërisë. Për fat keq tonin shumë mirë aty ne. Tash ata po vin kohë dhe e ki Iritekun që e ka një farë bazë në Shqipëri, e ki Infosoftin, e ki një 50 kompani tjera Shqipënis, mos ja u përmeni tash keve emrat, që kanë artu edhe janë të rritë tregun në Kosovë. Me njerës, kjo për bjenë që diçka nuk kanë regull. Kanë qenë 10 vjetë mas neve, sot janë 2-3 vjetë para neve. Mm-hmm. Edhe menoj që kjo kanë dohë për shkak se të fokusu me disa gjana që janë jo, s'pa i thëmë jo të mira, po që janë ndryshe prej IT-s, kena fillu si industri me mitë pak nëpë. Me mitë. Herman, na në se cilin takim, zakonisht edhe me staff grupresin dhe delegacioni jashtë, nështë ta për lidhë pak se dhe është edhe qështje politika, që neve për shambull, fokus i shtetit për më këthy në zhvillim, duhet pa tjetër me mbyllë dhe kapitoj, se që po djene bisedimet me Serbim, Bruxelles, për shkak se unë e besoj edhe si qytetar që e konsumon paka shumë, edhe qeverin, edhe komplet ata njështë duhet me marrë vendim se ti energjin e ki në Bruxelles. Shambo nëse ki, kur ki bisedime negociatat, bjen më vëthu njëherë njavë në Bruxelles, e dush me shku me ministra, me stat tjetër, atërë më doko që nashta fokusi për zhvillimet sektorit jo, po edhe tjerave heket pak? Pajtona shpend, edhe pse menoj që nuk ish dasht me unal proceset e digitalizimet dhe investim në IT vetëm për shak të Bruxellit. Ajo është një proces shumë i rëndë, i cili duhet kusua me kalune për ta, i cili duhet me umshel, cilin na nuk është mirë mja ullon fmive tonë dhe gjenatave të reja atë problem tapën. Qa është të vërtet, 23 vjetë na i në rritme që të me qëtë shumë është të vërtet, por me gjitha ta nuk e pranëj që qaj problem duhet me ndiku në këtë sanit tjela se këto mujnë me uqenë të shkëpu të na. Në mund teknikisht ti mund është me vazhdu me majtë bisedime, me uqenë stoik ndaj parimeve tuja, kushtetuse dhe komtare, për nanën tjetër me investu pare në IT. Se teknikisht me në që mirë për venin tënë edhe për inin tënë të. Boshtu i majtë njështë në rrë, boshtu i majtë njështë në rrë. Edhe në moment që kjo ka me u liru pak, edhe me në që në moment që i bin fije se sa dhe me thonë shumë 3 vjetë mos me pas investimet mirat, maja, konkrete në IT, buhet vonë tani. Shumë buhet vonë. Ermal, kur jemi të investimet, se që të muhabet e patëm edhe me Besartin, dhe me thonë rasti kur Inspira e bleu një produkt që është i zhvillu në Kosovë, na krejtë thamë që është një shambull shumë i mirë për sektorën, për shkak se e rritë besimin edhe të investitorëve tjerë potencial për me investu me një produkt. Thamë era që s'ka investime, pa ka dhe investime private, ajo nalë krejtë qysho puna me investime në sektorën e citisa. Kemi nëjtë përumje, a fështirë me shqitë rastin e Kosovës, pse fështirë normal? Është fështirë me shqitë se Kosova ka probleme politike. Mas pare. E këshyre, kanë këshyre herën e fundit edhe trazirat. Gjithmonë, kanë këshyre në fundit, kena hup edhe nasi kompani, po edhe industria, kena hup shumë punë për shak të trazirave. Së kena bot mëdhaja për shak se na e dina që veriu i Kosovës nuk është shumë ajlenësishëm se çdo problemi joni që mundet me qenë, po nanën tjetër, ajo ka ndodhë edhe krejt ka ndodhë. Investimet në Kosovë, si më dhosë foreign direct investment që është i lidhën direkt me gjendjen politikë në Kosovë, mungesën e NATO-s, mungesën e definimit statusit konkret në OKB-t e tjera, të tjera. Po në anën tjetër, prap po ki në Kosovë raste si Inspira, si Crossplay-un këtë rast, ki rastet ku kompanit për fat keq shqiptare, po që me selia në Amerikë, që kanë marrë investime atje, mm-hmm. që ato kanë qenë është ta, po i thom ashtu shpëtimi industrisë kove të fundit. Tajve, Radixi, Codelabsi, Numarixin këtë ras me Zvicër, këto e në kondo kompani që na kanë dhonë një boost shumë të mirë industrisë këto, shuqër që i kena, unë e kësha pasja me qenë edhe 10 herë e kaqë. Në andë tjetër, janë edhe disa raste individuale, cilat janë të leta shumë e shqiptarë, rasti Cëllonisit, është një pikë kompani matë maja në Evropë, plenë dikun 2-13 miliardë, është unicornin ashta maj sukses shumë në Evropë, sot ka zyre në Prishtinë. Mm-hmm. Për fat keq është nuk është rrit atë shumë sa që ketë kena prit, për fatë mirë në shtatohnin si kompani, për fatë kestë industris, e ki rasin e bottom line-it, cila është një për kompani matë maja në botë, cila ka zyre në Prishtinë, që shumë pak njerëz shkojnë me vizitu, ose me adhon meritat e saktume, sepse dhe ata ka një staf shumë të mirë dhe një lidhe. Për aty është e lidhe me një shqiptar, me zotin Saleh që është një ideal fantastik. Krena me Cëllonisë është e lidhur me Bardhin, që ashtu është një ideal fantastik. Domthonjë gjithmonë është e lidhur kështu me kanë spendikon ku një shqiptar e ka prunin investim këtu dhe ka ndodhur një spark.
edhe sot ekzistoj një kompani. Të e ka minimum 3-4 veqe. Po janë pak. Po fatë keq këto janë pak. E kena rasin shumë mirë Gjirafës për ndryshe, cila është gjithashtu një pikë kompanive ma sukseshme këto, cila është rritun. Për menimin tem janë pak. Për me dashna me bo një Kosovë pak ma ndryshe, që qaj, qajo pauza, une qashtu për i thëmë, qajo pauza e Rami Sadikut, kur del me jetë Qanena dhe Icon Tower, me u shpërnda edhe në Prizren, edhe në Gjakov, edhe në Gjilan, ne vëna duhet të mënë këshu me u shtrengu edhe me thonë, okej, okay, për investojnë a pare, qëtu, edhe një mi sigur që të njëjtë atë sene kanë mendojnë në që qytetë. Ta shtje e kini kompani të lezeshme në Frizaj, që është që në ta ndjem të shok të tonë, ose aty këtu në Gjilan, ose... Flakrimi, këta, është në pej, është një imbusi... Imbusi është fantastik. Po pak. Imbusi përshem bashka që një rasë që është mirë shumë me diskutu edhe ta mënë me falendru e sane. Edhe që kësha prit në shta pi qeveriz, gjoja ma e thjesht për që mujnë me e bo. Edhe gjithmonë i kom lutë, shkoni veç vizitoni e që një falenderim. Nuk është nëjë farë falenderimi që është interesant që po i bëhet se në shtati pare su një qënë s'kosh nevoja, po bile një value atë që ka kanë bëhet dhe rejtë që tashtë. So është shtirë mja spjegu dikojna që një kompani si Link Plus i ka pru përmi 10 milion e shumë a shumë në Kosovë që sa vjetë, e kur nuk e ka marrë asë një cent, kur nuk ka marrë asë një grant, kur se ka marrë asë një tender, kur s'ka lypë diqka. Ketë në shta që ka lypë është marrë dikush me thonë, adin që një certifikat qëto për qindra njerë që i keni trajnu në Kosovë dhe... Ermal po vimbre, po po nalit me vizit, imi tu e provu qëta që pak përmi 10 vjetë. Po... Kanal Link Plus, 2-3 herë. Po ka follow up, na pi treguem qka duhet. Edhe me dritonin e përmenëm në podcast herën e kalume, shambullit se kaja që po hinë vitin e 11 është në objekt privat të paku qira. Me thonë tash nuk është vishë dështim, në shtaj komunitetit, po i krejtve qysh mundet për shambull një ven, një 7 milion, po folje edhe për venet tjera. Po ka një levizit tash i prej kryetarit Roma, cilin e pat premtu, që pjesa e Diego në Palatit Trinis mu këthy në pop-up center që me shku kreq aty. Është të punu edhe në Tech Park, që është për kompani ma mature. Po prapë thëmë duhet me kohë një, nëse dojmë e thonë Prishtinës një startup hub, një ICT ose një startup nation, duhet jo veç me emru, po edhe me... Fajtona. Me fokusu, me punu që drejtim. Kena prit ministra, kry ministra, vitin e fundit, viteve të fundit, sa shpesh ndru qeveria. Ti duhet me bu piqin e njejtë. Kërkesat jenë të njejta. Kërë punaj shumë në strategji më kujtohet, se dy qysh veç parking që paguj shumë pare, nësë ketë pa pare të i bo këto punë, kitë probënë, e shkatje të stiku, paguj e parkingon, shka në altë, muna me atë farë strategjin, e që ishëm të ministra, e ledzaj ke atë strategjin, e gjuj ke që atë, e muna i ke me dvetën, për mas një vjetëve, u dufke mundru qeveria, vi ke ministri tjetë. Na peti të ishëm e kibre që atë, e ki një strategji që atë, e këna bu 100 diçka faqe, kena shku të donator, të na kanë një muaj, kena marrë konsulentin atje, të mund Lukasi që na ka pas një muaj. Lukasi, bëse i shpis. Si shpis u bëhet, të na një muaj, shkruj në zrezi, shtot ashtë sene qdo vjetë, bë sene ma interesante, ajo a petroj ka që aty mrena se vike qeveriari. E nane tjetër, kërkush të mos i pas, ashtu, mos shkëtoj të ashtë na i fjallë, po të mos i pas mundësinë dhe fuqinë dhe me i prej senet dhe me bo një diçka me thonë, bërë rami, ose objekti rilindjes, fremë, ku sot është kejtë qeveri. Unë i thisha, hek në qeverinë se zbot nami, më një me qitë dika tjetër, edhe liran e këtë objektin, ta është dikush më të këtë full pali, dhe thisha, pa full, që ka pak, pa full, dikush ka pak pali, dhe ju kërë së në bë një kërë zreqë. Si ju me nëni që jo pali, dhe, për nëse i shbo që ajo një me sigur që sot e kështë pas një spark e një eksplodim të IT-së, edhe i kështë thonë këtë kompanive të IT-së, që ku e këni objektin qëndër Prishtinës, që ku ose që ku e ki katin po dush me i pru 2 milion euro për jashtë shërbime që keshit. Moment që ti i bën qita dhe qita unë të i dho ty 500 metra katror me i shvizu për 2 vitet arshme. Që ka ndonë në Kosovë, shumica kompanive të IT-së kanë investu bloka, beton, qiment, pare. Pse se siguria, jo s'kena ku me nejt, jo për na qëta i qiragjia, jo për na qëtë shumë, në vend që me investu pare në zhvillim, në R&D, në sales, në edukim. E na këna investu pare në beton, një për ty në e na kun na, po dhe plot kompani tjera atje evrejnë e kanë blek, kejt Icon Tower, e kanë blek, kejt që aty të ramisat. Që këni e këma atë lift. Po, në vend që me ta thonë qatë zgjidhje një qytet, po me thonë you have to give something back. Something back është qarkullim, shërbime jashtë, trajnimi njerëzve. Ose me thonë i kinë 100 studentat fakultetit vjekut, kime i marë, 2 vjetë kime i marë në punë. Unë e ta e këtë i punën e qiras edhe, çapo dhe plus është qendra e shtetit rreth mavish para mënyrë një delegacion për oshtet me punë sa si objekti që është një ICT town ose ICT. Në vërtetë. Çka do kur të bëjsh se sa anësh vend? Edhe kur thua okay, Kosova tash prap I'm dreaming.
pëndraj. Edhe kur thot, Kosova kam investu në 5 vitet e ashme 100 milion euro në AI education. Nuk ka nevoj me isu me njëhere. Po qdo vjet, për shembol, ka 20 milion AI education. Ato chat lajm kam e qitë edhe CNN, edhe BBC-a, edhe Sky, edhe kanë marrë kompanit si Microsoft i kom a thonë, hej, që një të bose edhe në tash, a ju në bje pare vest. Për ti nëse s'ki as një lajmë edhe ketë lajmët jënë probleme me veri, probleme me veri. U vrajten ata probleme me veri, a pse me orë Microsofti, pse me orë një kompani e huj këto dhe me në dhonë eve punë, nëse me në dhonë mundësi, kur të gjënë nuk ka sparks, nuk ka shkëndia këtë në Kosovë. E ti kur e bën një qasë shkëndia që është eron me realizu, eron me i gjithë ato pare, së në di që paret nuk i prëdhen qeveria, po ka njerë duhet dikush me marë qasë vendime. Për ndryshën nëse ti ski energji, edhe guxim, edhe vullnet, edhe diapazon me marë qasë vendime, pse po del me luj vota për neve? Aden, mos del me u bo minister dhe me dash me u bo u dhetë si një diçkafit nëse ti ski një fari ide ose dashnije, ose një farë vizioni me buqit vend pak matë mirë. Adin, bëllë, 23 vjetë i kena kalu një farë tranzicioni, i kena përjetu të li farë njerit mirë e të keqë, ta është gjysh del dikush edhe të regon ati qka interesant. Thuj përdu me bu next big thing që tu. E nuk peki që atë senë, nuk përmja një nati që s'peki që atë senë. Së që unë e kam, së që ideat e mija janë të mira, ose që janë të këshia. Unë veç përthëm që unë s'pë dalë me luj vota për qatë punë. Unë s'pë thëm lemni mu të odheqi ministrinë e cajna, më përthëm që kompaninë temen zi për odheqi. Po ti po del po luj vota, ti po del po bën premtime, hajtë etash grahe, bëni senet. Bëni senet. Erval, kër jemi të kompania Lik Plus, unë e kam qenë shumë shpesh për ndryshë stafi, ti personalisht në keni një mu, tash edhe të vjetë si mentor, si antar juris, kurios keni thonë, nështë të vishë edhe për dëgjus pak, qka bënë se di që përnënjë me programe ndërkomtare, gati 100%. Po. Disa prej highlights, projekteve që një të bu për momentin dhe që i keni kryre që ti një shumë krenar me punën që i keni bu si Link Plus. Link Plus është kompani e zhvillimi sot vërek, do më thonë është që 10 vjetë si vjetë e kena 10 vjetorin, bile i na të dosh me bu dhe një farë partit mirë ku normal që jeni të tu më palo se kena kitë definume. Jo, në, ju guzve më snaftë? Që ta shi morëm do ofjerta për shmime dhe ken... Shumë ju është trajtu. Ken të merë. Krenar, më nash shumë të qemë nash ta krenar me Link Plus është që e kena këthy një farë dashnijet njerëzve me najtë në Kosovë për shpresaj që mos me pas nevoj me dalë në për Evropë dhe me njëk projekte interesante, se kanë mujtë me punu në për qatë projekte dhe prik të. Që është nështë asani parë. E dytë asani që e mas shumë të krenare që personalisht jëmë kohën është njëri i parë nështë ta që kom shku pri Kosovës e kom qelë zyre zhvillim të kompanisë në Shkup në 2015, prej të parëve, nuk di, edhe pse më kanë thonë që smunësh, edhe ati janë shumë atë forë se na, dhe ata zakonisht vinë qelin zyre këto, në këmë shku atje që 8 vjetë e kësën Link Plusin Maqedoni, edhe atje janë dykon tash përmi 10 programera, e vogële zyra, përmi sa ata i kena bo, ka funksionu gjithmonë, do më thonë është investim pri Kosovës në atje, së këmë ri teknikisht alo me qelin Shqipni, po jena të tentu. Projekte në ashtë matë lezishme është projekti ma lezishme që e këmë bo në arenjet në ashtë akumë për Lufthansa në Gjermani, që jem shumë proud, krenor, se është kry që s'kanë ko, sa dhe që ka qenë e thjesht, ta shpunojnë atë për një pikom në një matë majat veturave në bot, për mu kompaninë matë mjetë veturave në bot, që për fatë këtë sënë e për meni jam in life, se është për të falen djej që i kena. Kështë më fërë kohë me kompaninë jam avë një veturave? Punojnë atë për ta që një dy vjetë janë super të knaqën me punën tonë, disa për pajiseve që janë prototype që kanë mu implementu në që ato vetura në vitet ashme, sot janë zyret e na, që ato i bëtë programimi, teknikisht dhe me thonë, që ajë kompani prodhën edhe motora, sa për informat, edhe që ato syza për shemo që prodhën të na, ato syza ti më nëshmi vënu edhe me AR, me pa levizin, ka përshkan, edhe ato syza ma vonë kemi mujtë me i ble në kompanin për kohë, se si prodhemi sajna, sot për sot janë të në nëzyre. Tja, kina lënë pike të gjuzë, vaj se ma vonë kërë të bëhet publike. Jënë do të si gjona që shumë mbojnë krenar, edhe shumë mbojnë me unë i mirë, edhe nështa që ajo stafi mrena që është që unë i kam si shokë, të me thonë, u bënë në 10 vjetë, kur shpend për shemblë se kom përmen shprejhjen, e di që se më veqon ato, se këmë në shprejhjen këta punojnë të honë, se jem punëtor të mi, ose është ekipi jem, ose është shajtë, mëni këmë thonë kolegë, krejve, këti kam kolegë, këti kam shokë, mas shumë të, jenë akonë është api kompanive të para në Kosovë, që e këna hekë orarin e punës, 2013,
që e kena hek, që e kena leju punën për shpis, ose kena bukë kësa në pandemie, kena bukë në ditën e parë. Kena bukë dhe fartë si, për i thëmë revolucionet vogla, se nështë ta shumë fjale madhe, fjale revolucion, për shembol punën e pushimeve nuk është shumë e rante të na, mm. që një mesaj dhe thu, nesër që jam aty ose diqka. Gjana tila më bojnë shumë krenarë, normalisht kisha pas qef me i pas 2-3.000 punëtorë, sot që i ka spiksi ose dikush, po komuniteti këtu nuk ka qa që i madhë. E kërë jemi të komuniteti e di që sahere ki ragu dhe publikisht është pjesa e gjetës punëtorëve. Nështë ta që kjo ka njëra për arsujeve pse vendose me qirë Coder Labs? Coders Lab. Coders Lab është kon pikrish... Apsës më ishe... A do ishe me pas një, shumë thonë, një infuzion me talentri, me njerës gatit, bom, për me punu, për Lufthansa, se të nusur me kështë një praktikant tjeshtë. Edhe në qa një problem këtu shumë i madhë. Koha që i nevojitet dikujt, masi që të kryin fakultetin, nëse shkollën e mesme për më uboj i punësushëm, është shumë e gjatë. Që kjo kohë në Kosovë, në mesatare ka qenë dikon 8 muaj deri 9 muaj për para. Sot ka fillu ka pak me u zvoglu se njerëzit po fillojnë po mësojnë vetë në shkollë, kanë ndru pak sistemi shkollë, po prapë është dikon rrët 6 muaj. Na kena dasht me qelë një shkollë, e cila është një farloj bootcampi, intenziv, super intenziv, super profesional, që e zvoglën qitë kohë, dhe dikush e krymë fakultetin, edhe dënë tani për një 2 muaj dit, me abo një boost karierës vetë, edhe me ubo i punësu shumë dikon. Mos me pas nevoj me shku me bo internship, a ka 6 muaj, 1 vjet, me shku me mësu, me mësu, me pas një bus shumë të shpejt. Mm-hmm. Edhe kër kena flu me ullum tu, ka qenë Ardianin, fakt taj që ka pas proposu si shkollë, që unë njëftu me ta, ka gjetë një shkollë në Poloni, një pi matë mirave në Evropë, duke të venin e dytë për bootcampave, e ka në zonë vit në kalumë, edhe ka thonë normal, a e blejna që të franshizë, që të shkollë, kena kshyr programin, na ka pëlqy shumë, kena shku në Poloni, e na marrë vesh me ta, dhe kena pru këtu një bootcamp që është i nivelit të Evropës, ku te i ki 2 muaj dit trajnim, ka 8 orë ditë për zë dit. Edhe është e vetëm janë Kosovë që është e qati loji. Wow. Nuk është perfekte, është prapë, po thëmë jena të punu në taj, na të munu me shty. Intenzive, po super intenzive. Po super intenzive. Dhe më thonë, shka në 8 mëngjes, derin 5 mas dite, për zë dit, hanë martë më kërën e premte, shunë e dile ki detyra, edhe ki përmi 400 orë trajnim, që ti e bën mi a bov karierës tonë një bus për më koni punësushëm. Nuk bosh senior programer, nuk bosh as intermediet programer, sa e që është e kohore. Edhe po besoj kjo ju ofron mundësi edhe juve, po ju nuk jeni të limituar për të afru stafin potencial edhe kompanive tjera. Ja, Coders Lab nuk ka lidhje kur gjë në Milling Plus, okay. Vetëm insan që është lidhje është që adun një maksionare dhe anena dhe krena. Për në që funksionan si kompaninë vete. Po studentave ofron mundësinë me LinkedIn. Ata po edhe ka dojnë. Teknikisht aplikojnë edhe nëse HR-i LinkedIn-it i shef që janë të mirë dhe i teston, atëherë i marrin. Por ndryshe gjithçka funksionon si dy kompani komplet pa mbaru, na bashkë nuk kanë ndonjë lidhje teknike kështu në asnjë mënyrë. Bile teknikisht unë mundu edhe mos mu përzishëm se kom dashur edhe me i tregu tregut në Kosovë që Coders Lab nuk është çel për LinkedIn. Coders Lab është çel që njerëzit më shku me u trajnu. Nëse dojnë kompanit me shku me bashkëpunu me Coders Lab, nuk ka të bëj me LinkedIn e kur qërës, bile LinkedIn e ka një farloj akademie të vogël të branshme, që si thojnë akademina, i thojnë On job training, që nuk e përzina me Coders Lab. Po Coders Lab e vërtet është bootcamp i mirë, veç që është intenziv shumë dhe që ajo pa ka qenë e rongë këtu në Kosovë. Super, anëse o desh me ardhin si programi për shkak se edhe ka nevoj, qëre na, kër kemi fillu, s'ka pas janë trajnime, ti që ka e ka fru trajnimet, masena ka qenë kaktusi, masena hap kaktusi, për dhëmë sa ma shumë qelen për di që ka nevoj për staff. Jam bo disa shumë të mila, shpendu. Në këta që unë i kom teknikisht konkurenta, edhe Cactus Education, edhe Bitruti i Kutis, edhe Probitjen, shumë shkollat mira. Edhe unë shumë, po tëm, si konkurent shumë i respektoj. Po si cila e ka venin e vetë. Jënë disa si Cactus, përmë që janë 2 vjetë të gjatë, ashtë kanë gjithë detë, mësën ka dalë e zane. Orë si bootcampi i Coders Lab që është 400 e diçka orë të fokusume me 2 muaj. E ki Bitrutin që është për shembull mas dite, i ki disa orë, 3-4 orë në ditë ose në varet që i kanë data prek, por gjithashtu është shumë franshizë shumë e mirë. E ki Probitin se ligji do të jam shumë mirë që e kanë që një kohë shumë gjatë bojnë trajnime. Domethën studenta tash kanë mundësi me u trajnu me zgjedh, po doin diçka më lirë, po doin diçka më shtrejt. Plus i kanë këto shkolla super të lezeshme që janë për fëmijë, J-Coders, shkollën digitale, cilat janë tjera për thëmë. Është edhe një shumë e mirë flutra në Skënderaj. Okej, flutra është një vushtrim duke shumë e mirë. Edhe vushtrim, po...
Mu për fluturën pa thonë shumë mirë, për shkak se gjithmonë jëmë kohën atë i tarë që mi ofru mundësia dhe qyteteve tjera. Po gjithë, se për shkolla digitale duhet ka në plot, a? Ka shkolla digitale, ka bënë vete shumë, ka edhe në Kaçanik, do të thonë fantastike. E mu kam të pas shef që me dal pak jashtë Prishtinës, edhe ç'kjo është njëone prej shpesh përmendje pse e respektoj shumë një person si Visa Ramajli për shembull, është që ka arri si individ me një fabrikë, me dy fabrika, me bënë vet, me ngjall në qytet periferik si Kaçaniku. E sot në Kaçanik, ki shkolla, ki zyrë programimit, ki njerëz që gati gjysa qytetit punojnë, ndërsa te kompania, domethën, veç po folim për një fuqinë një individi normal. Ata si kanë një histori, po. Visa Ramajli ku njëri i parë që më ka shtim punë. Çiçi? Po. I parë, domethën për çfarë do Visa Ramajli, e ku ne kemi pas menaxher, jena taku në bambu që atërën, fillim viteve 2000. Bambu atë Santea? Jo, të kjo të Pejtoni. Të Pejtoni, okay. Po, sotë e sa u pa qelë, edhe unë isham të e kry fakultetin, edhe që bëtë jone, ma bën qaj të bo, thashtë që shtu, a i dike që une të nkonë me IT jo marë, inxinjer. Tha, po vjen me prun ka këtos, thashtë kur, tha nesër. Thashtë po vi. Unë që kjo kënë intervjista e me parë, kënë pak ma e. Ma e gjatë për që kjo ka qenë edhe së dhe kam një fashës një, është një pinjezve që respektoj ma shumë të një Kosovë. Njështë Visarin, ose Armenskeje në pranetit, që kom pasë dhe është me valjan budimen. Edhe shumë interesant, shemull, që kom qef me nda me njerëzë që kur hilën për shemull Armenskeja me një venë una petë qohë në kam, më kam metë për jatëherë. Nuk ka të bëj me tutë ose me, diçka është një valej respektin dhe njerëzve që ta kanë dhonë mundësin me urrit në karjerë. Nuk kom lidh asë një sen sot me valjan budimen. Pas respekti që e kam ndaj mundësis që e kam pas me mësuqë aty, ose me Visarin. Po në kur hinë Visarin, ka feqë në qonë në kam. Nuk ka lidhja, nuk ka shumë i vjetër se onë, nuk ka më të bëj me sene financiare, asë me sene shëqnore. Që kjo sen, që pak po më duke të ka fillu me hup të rinia. E vërtë, shumë e vërtë, ishtë të dosha me dollë që është, ka fillu më bu pak njerës pak ma mos mirë njës. Unë nuk ja u harroj kur, njerëzve të tillë. Nuk është që kum kalu gjithmonë mirë në çdo punë. Kum pasur në shumë probleme, si jam pak i papërshtatshëm, kam ego, jam pak arrogant ndoshta. Po ata njerëz që shtyn karrierë, që ta dhojnë një boost, çfarë do qoftë ajo, janë njerëz që kanë me ta drejtu çat rrugën e suksesit më mirë se çdo sen tjetër. Edhe ata nuk i ki familje, ti ata i ki dikur që e ka bëu për shkak se të ka respektuar ose ka besuar në ty. Janë që dush mos më harru. Edhe shumë i përshëndesim. Ja, përshëndesim nëse në të nëngu në kjerë ose dikon në Visarin, e Armendin, Valjonin, përshak se për një me kanë kontribu shumë. Një prej tre njëzërës së një jetë zone, nuk isha asë në Facebook, asë në Instagram, ama kanë bo punën underground, kanë zhvillu, kanë këthy shpresë, pra po thamë në për komunitete, në për qytete, që për pak e në kontë dekta në aspektin e e jetës edhe të perspektivës. Shitja pranetit shpend është një për suksesa matë maja të IT-së në Kosovë që shumë pak njerëz e din. Na e din a këtë kompani që i përmenëm dhe i qëtash, po pranetit është shit miliona euro në vitin 2008-2009, kur shumë kompani që sot flasim nuk kanë egzistu një për ty në Linklusi. Unë e kom qenë atë kohë duke tu në Gjermani, kur është shit pranetit, po është shit miliona euro një për kompani matë maja në Evropë. Asekos. Ajo është diçka që nuk është shkru bollë, nuk është përmend bollë, se ndikimi që ja ka dhënë IT-s në Kosovë shumë e madhe. Dhe të pari është i dikon. Ato pari janë shpërnda, ato projekte sot ekzistojnë dikon. Jo gjithçka ka qenë perfekte, unë gjithmonë e tham. Edhe në Kaktos, edhe në Interadria, edhe në PBC, në kompanitë që kanë ekzistuar më moti, ose kompanitë si Comtrade, për shembull, domethënë Doko dhe Dika janë ashta, si me thonë, the godfathers of IT industry. Edhe normal që dush mi respektu. E pak folet për ta përmenaj, pile bashkë shapërvëdu me majt një podcast edhe me thirë Agni Dika në kështu në... Veç me boni më abet me tëtë, qysh kalin IT janë kështu vitet të leta. Se që është shumë interesant me ditë. Ta shpi që ka dojnë Facebooku se cili livdojmë ka pak për veti, aje rrit një diqka. E ka një farloj, si me thonë, shminke më mi. Në atë kusë ka pasë dhe shminke. Po në gjithë ka e këgja e postër. Kërë jemi të asekë, ndo është edhe me përshëndit edhe Viganin. Po, Viganin. Viganin e finalioqë. Viganin, qërë Viganin, Ermal Sadiku, Ardiani, Leonora Kusari, po më duke është e emren që masë edhe Alejtini, që gjithë keni ardhë, ju këna thirë,
qofër juri për gara ndryshme, qofër mentore, di që dhe golin e kena lutë, me e gishom edhe mos të arrujmë në kurs Visar Dobrushin, Visar Dobrushin është ta një në asilët. Jemi komunitet i vogël, në malinëze që mi kompakt, duhet në ashta, sudi do pak i note, mi hek edhe me... Skena bëj note, po, me një me shtynjë një tjetërin, po zhvillohen bashkëre, kur të rritet një kompani, kur shitet një produkt, o një lajmë i mirë edhe për ty se ti e pi Kosovës, e përshiti pi Kosovës, dhe nesër mas nesër, një investitor potencial, mundet me thonë që... Po ta të regojnë historie. Po. Zi sa kina ko. Sot dush. Në herën e parë kërë nga shumë dëmek, sa, që e kina bo bashkë me Ministrinë e Inovacionit, ata nga ka një muaj, e kam pagu standin na pëden. Edhe biletet aeroplanet. Zia nga kam pagu biletet, së mi sigur. Ta është po paguin ma pak. E vërtet, edhe ka qenë flamuri Kosovës aty, edhe kom qenë të najt aty për para, të prit njerës, edhe po afrot një djallë, kështu djallë, me një par syze, si trumullak, këta një farë ftyre interesante, jo si shqiptar, ashtu, edhe po afrot, tha, po folje qka gjermanisht, thash, unë e thash, gjermanisht e më shtash pak e keqe, në gjermanisht, thash, a mujna me këthy anglisht, tha po, tha, why is there, tha, the Kosovo flag, pse është flamuri Kosovës, tha, qatë jenallë, thash, se we are from Kosovo, thash, na jena pri Kosovës, a thash, shqiptar jeni, a? Po, shqiptar, qa bani këto, edhe fillu me bo më abet. Tu po më bëhet, po më të regën që është drejtor me një kompani në Zvicër, e udhesh një projekt të lezetshëm që merre me një IoT device që duhet mi marrë disa dhona pi telefonën. E qa bani unë, pi të regoj, tha, bujna me bunaj bashkëpunim, tha, se po më vynjë një dy programera me ma regulu pak aplikacionin, po, e bënëm aplikacionin, diko një 30-40 mi euro erdhe në Kosovë, prej që ati komunikimi. Qa i djallë që ma vonë kam jetë shok, edhe kena bashkëpunu, edhe kena punu, quhet Kristian Kabashi. Që? Qa i djallë është numar X i sot, ka orë në Prishtinë, edhe investimi fundit është 10 milion euro, po mdukët, po, aspeti. Accounting. Një djallë, i cili me një dëmek sot taku është me ta, edhe e krija një connection, edhe e ma në shok, edhe sare këm shku në Zvicër, e këm pi një kafe me ta, e këm thije, sa e kajtu atje. Edhe tani mas një kohë me thije në telefon e di e në zyre, tharë ma e tha përvi për qeli zyre në Kosovë, dhe zhjonim shumë mirë. Qërë një farë formës e tjetër një qëtymi e kjedhon? Po, nuk e di a i këm një mund anë e se njetë, kisha pas qef me ja këthy në njetë. Pak të në ki inspiru me nështë edhe me ardhë. Po, unë e du shumë si njerë ja ta, edhe i falenderona që ka ardhë këtu në Kosovë që u këthy. Po, sëtë është një pi kompanive të mira në Kosovë. Dhe më do, një takim, një flamur, që aje ka po tu ecë në përmekë, se për njështë që ishë nalë atë. Edhe s'ka qenë Kosovë asë njerë dhe me këso zyrtarishtë. Ka qenë njëra e parë, edhe e shenë një flamur, mesim kontakt, mu ma jep një projekt, une i marë pare, të bëj një fitim, Kosova i merë do pare për jashtë, për ndonë këtu do toksa do rruga, po sot që i spark e ka kriju sot një super kompani në Kosovë, cila për menimin tem ka me qenë shumë ma e madhe në vitet ashme. Po, është, e kryjnë komplet shërbimet për edhe kryjnë shumë shërbime për Zvicër. Për Prishtinës, kështu që ka një më thujë pëse la me shku me jetu, me punu në cire. E vërtet, e? E me pagu 2 nërë, 18 euro. Sa hangrëm 2 nërën? Zdi. 2 euro ke? 2? 2. Zdi. Janë dësa kompani. Janë dë kompani këtu në Kosovë që bojnë, është dua që une i kom gjithashtu shumë shokë, që janë gjithashtu kompani që janë të bo shumë sanet mira. Në monë është një industri, edhe zisa e të evrejt për bisedes, nuk kena na shumë i nate, na të vetëmën i natë, gjelozi, luft, wrestling që ashtu që e bujna me zveti, është për resurse humane. Monë nëse dikush është i dhnu në Kosovë, ose është prek, ose i ka raportet e këqia këtu në Kosovë, kryesisht është për shkak luftës ndaj resurseve humane, që i bjen për njerëz. Ja ma ke marti këtë programer, ja ta ku marti këtë programer. E kjo është tragedi, dhe më dhonë, se na këtë klientat jashtë, e ta është një tipë pëngutës është pëse ti ma ke marti programer, se s'kishim njerëz. Rruga të rritëshin shumë, edhe që ka qenë tregu si mira në ma që duhet më qelë si kondër lepse. Që ka qenë ideja, që të shumica që kena qelë. Hajde, mos t'i marim, tash për t'i kërëm një t'i apem edhe tjerve. E vërteto. Në kodës dhe Bermali, bashkë me Bermali, si po folim vetë tretë. Unë e bashkë me panera kena investu shumë pare. Perfekt. Edhe është pare të për e madhe që është hi këto, që në është taket kena me i hup, edhe s'hitë s'ka lidhe për atë punë, për njerët janë të utrajnu, pak, për qëta njerët sot gjindën dika në për kompani, bojnë diqka. Ermal, falimderit shumë, nësë përdu me të shtime, full për dështime, se e kun më stafirë në pak apnajt. Kështë që e ato vidën e kena komplet gjiru me Ermal, e të full për disa dështime, edhe njëna për mundësive të mira për me mësu që primësime to fail is okay. Ermal, falim sot për të mira, për Ring Plusën, për shumë projekte ndërkombëtare, po, deri para se më ardhi nuk u kon punë lehtë, ka pas në 3-4 dështime të veta, po që nuk e kanë gjënjuzu.
Ndërsa ka dole me mbyll një podcast, e kemi kalu një orë, më abet me Ermalin, nuk ishim mujtë më nalë me lalonë dhe dy orë të. Po Ermal, ne mën të stafit të Turbanit, po edhe si CCK, po du me të falemderu për sot, po edhe për këtë kontributin që e ki japë, edhe vazhdojnë me donë për komunitetin, po shpesë që kemi pas shnetën, më tregove që ki fillu më marrë dhe me CrossFit, ma i fuqishëm se na vynë. Na vynë hala, jemi të kalunë për transicion, po në hala me nëjë që the best is yet to come, si Kosovë, po besoj që edhe mas liberalizimit vizave kemi me pas mundësin me dalë, ko me pas është një shkundje janarë që shorë, me gjithat, ka me qeni mundësin mirë për talent tonë, me dalë jash, për kompanit, te din shumë mirë sa konferencen e kemi janë në lupjes marën për shkak të vizave dhe kohës shkurt. Tash për shpesoj që s'kemi me pas qatë mundësi edhe kemi me pas soma shumë, se neve na vynë me dalë, jo në Demexo, po 100 Demexo tjera në përkrejt botën, për me taku Kristiana e Shpenda e Ermala tjerë në njërë që me pru biznes edhe perspektivë Kosovë. E vërtet, edhe në menaj që the best is yet to come, qysh zi që ashprej, kështën e mira dhe të vi. E mira, e s'ka ardhur ende, s'keni parë gjë akoma. S'keni parë gjë akoma, shumë e mirë. Une, pak jam edhe me grepë shpavrjet, po menaj që kjo vit 2023, për me përmbyllë ka qenë një vit shumë i ranë për industrinë e IT-së, vese e din shumica, kina pas një layoff të qmendo në Amerikë dhe probleme me atë bankën investive të tjera, kështë shumica këmëve të IT-së kanë kalunë për një fazë nështë ta pak e gjumit të dhënshëm, po kina mbjetu edhe tash jenë qëtësu senet, edhe senet jenë të rritë, jenë të shko mirë, si kryetari burticikët po munohna me ishtu do plëqese për para, jemi ftum në në torë me majt një fjallim para 200 kompanive të sukseshme në Gjermani, që më ka një mu shumë aj zavens kryetari parlamentit Evropian, Rainer Veilan që me qenën e aty perfekt. Me majt një fjallim për industrinë IT-së Kosovë, edhe jam shumë krenar me nëzisë përfres ma në tojë. Edhe me përnina shumë këmëc, kur fulltin e mërë krejt një. Edhe po mënohna me tregu pak se qka, se ato janë kompani shumë sukseshme në Baden-Württemberg, kryesisht janë kompani familjare, se në Gjermani shumë i tenë që është të kompani familjare, po kompanit ma sukseshme në Gjermani janë kompani familjare. Edhe qaj është nështë tani diçka që me nëzisë përfres, me u rritë puna me klienta, me u trajnu ma shumë njerëz, edhe defmesh përfres prej qeverisë cëlla do qofta jo. Kjo e tanishme edhe ashme, me fillu me po IT-në, put the money where your mouth is. Lëshoni durët në investimeve, nuk ka të bëj me kush që ka tek i fiton ato pare, se indirekt industria IT-së fiton, edhe më këtë rast Rinia fiton edhe Kosova fiton. Kosova duhet më digitalizu, duhet me kryu shërbime, duhet me u kryu procese pak më të mira për këtë. Hajde, let's do it, kryeministër, qeveri. Ky është episodi 13 të gjuhës dashur Turbanit, shihemi, dëgjohemi javën tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit.